Kolaudues për shëndetje. Kemi shumë kohë, më sa disa ditë, jo një kohë shumë të madhe. Basi kryeministri tha që un kam një sekret me Zotin Basha që po na gryhë një kuriozitet, nuk e keni ide se çfarë është thënë, ç'është ky sekret. Ju e pati ne pyetëm deputetët në parlament, shokët e kryeministrit dhe nuk e dinin. Atëherë pyesëm qytetarët, se ndoshta ja ka thënë atyre. Çfarë është ky sekret që din vetëm këta? Para dy ditësh kryeministri tha është i gjë që e kam vetëm unë dhe Zoti Basha, ta nuk e di njëri. Qa mund tjetë kjo sekretit është? Po, do është ata ditë. Êshtë normalit marrë sekret me shokve? Nuk është normalit, nuk është normalit. Ata duhet të bashkë bëgjëtën një e tjetët. Për të mirën e popël. Popëli nuk hinë shumë në politikë. Popëli dënë të plecish kushtet. Njoni i bje, thomi tjetër bje për atë kohetën e në zingë. E shef apo se shef? Se ku e di unë bërët, po ata e di... Ka sekrete mes shokër si me nëndi? Ka, si s'ka. Ka e? Për shnedje, mund t'ju bëjmë një pyetje shumë të shkurëtër. Po pëse më bërë kisha besim këtë? Kërmisë të tha që është një gjë që e kam unë edhe Basha, po është sekret. Si me nëndë majën sekrete? Po me edhe kur me dhe. Me atë shalë gjatë. A, shmonë, heqë. Me shalë gjatë, si me edhe kurra. Nuk meret, asirë, po tha kena i sekret, tha. Ti si menon? Nuk e baki kur, kur dhe baki. Lulli me ramë në kur, e si masja me minë. Ju për shumë, mani sekrete mes shoqnisë, si me? Po shokë që kam, ja tem... Gjitha? Gjitha tem shokë. Shokë e shokë. Shokë e shokë, ope. Ndryshe? Shuat? Ha? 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 Flet njëri ju që ka për të thonë. Edhe par ope. Kaqë. Shëndetje, më fali, mund t'ju bëj një pyetje? Asë një pyetje. Simla... Po, së tri. Po. Pare disa ditë është kryeministri tha që është i gjoj një sekret që e kam unë dhe Basha. Kush mund t'jetë kjo sekret, zotri? E din vetë ata të dy. Çdo njeri, mi fjalë, ja ma, lafi, një tjerë. Ne s'dim gjë. Ata të dy. Nëse do vjeti nesëm pushtet, do maja sekrete? Po, sigurisht. Edhe me shokëshe? Sigurisht. Faleminderit, zotri. Faleminderit juve. Biset e ngrot mes gentlemanish. Shiko, ata kryeministë, dy kryeministat, ata shkojnë mirë njërë me tjetin. Dy kryeministat, ku kemi një kemi në? Po, kryeministë dhe bëtë dhaj, kur të mëhen. Vaj, ku kanë dhënë dorën e dje bashkë, që dhënë dorën me hile. Se pra atë ditë su e ka? A pra atë ditë e kanë, atë ditë kanë jetë bashkë ata. Po mi më manë sekrete mes shokës, e ne pytove deputetet e burzdishen asë i gjohë do të shkretët. Ato janë një shoqni, më ti manë sekrete mes shokës për shumë. Me dashën, manë vetëm sekrete. Si e thu shokëve atë që flet me dashën. Si e thamë, me dashën. Pu, pu, pu. Popli gërkon mirësi. Ore, kush ju ka thënë ju që nuk ka sekret mes shokës? Sigurisht që ka, më prena i quen shokë, se kanë sekrete. Në dhe qatë, që është një panjohër fare pëste. Ja unë për shumë. Do një sekretin tim. Unë punoj dy punë. Kjo është puna ime e dytë.